Pasardhjes së Edi Ramës në pushtet në zyrat e qeverisë depërtoi Knidi Spiro Bashari, një personazh i dosjeve hetimore të drejtësisë shqiptare dhe agjensive amerikane të hetimit për aktivitete kriminale në rrjetet kibernetike. Në muajin shkurt 2016, Byroja Federale Amerikane e Hetimeve FBI i dërgoi Ministrisë së Drejtësisë dhe Prokurorisë së Shqipërisë një kërkesë për informacion lidhur me aktivitetin e kompanisë Keminet SHPK, ku ortak ishte shtetasi Knidi Bashari, si dhe për profilin e këtij biznesmeni, i cili mbante funksion shtetëror si këshilltar në qeveri. Kjo kërkesë u bazua në një raport të FBI-s, Prokurorisë së Distriktit Perëndimor të New Yorkut dhe seksionit të krimit kompjuterik dhe pronës intelektuale në Departamentin Amerikan të Drejtësisë, të cilat e kishin skeduar Knidi Bashari në një hetim për krime kompjuterike në shkelje të ligjeve penale të Shteteve të Bashkuara. Më konkretisht, Knidi Bashari dyshoi se interceptonte kredencialet e llogarive të përdoruesve të shërbimeve të shumta në rrjet, duke mundsuar sulme të grupuara për kontrollin, bllokimin dhe fshirjen e shërbimeve konfidenciale kibernetike. Këtë ndërhyrje kryheshin nëpërmjet krijimit të një mekanizmi infektues të serverëve. Për këtë arsye, Drejtësia amerikane kërkoi nga partnerët shqiptar të dhëna mbi aktivitetin e biznesit dhe informacion të plot mbi kompjuterët që lidhen me adresën e serverit IP 119 të kompanisë Keminet Ltd, si dhe çdo informacion mbi abonentin dhe logjet përkatëse që kishin lidhje me këtë server. Por, pas hetimit nga FBI dhe raportit të dërguar drejtësisë shqiptare ndaj Knidi Basharit, nuk u krye asnjë hetim në Shqipëri. Përkundrazi, ai vijoi detyrën si këshilltar për investime dhe kontrata koncesionare në qeveri, këshilltar ekonomik në operatorin e sistemit të transmetimit të energjisë OST dhe këshilltar i jashtëm ekonomik në kryeministri me aktivitet mafioz, në një model të ngjashëm me Dorian Duçkën e Edi Ramës të përfshirë në dosjen me Gonigal. Ndërkohë, Knidi Bashari është emëruar kryetar i bordit të administrimit ekonomiko-financiar të Radio-Televizionit Shqiptar, me detyrë planifikimin e fondeve për investime, kontrata, paga dhe shpenzime. Kryetari i bordit të administrimit në Radio-Televizionin Shqiptar Knidi Bashari është vëllai i Evgjeni Basharit, kryeinspektore së ILDKPI, institucioni që verifikon pasuritë personale dhe familjare të kryeministrit, qeveritarëve, deputetëve, kryebashkiakëve, prokurorëve, gjyqtarëve dhe zyrtarëve të tjerë të shtetit.